Vlora është një nga 13 qytetet europiane të sportit për vitin 2024, duke u vlerësuar si një mundësi e shkëlqyer për qytetin bregdetar. Projekti njëherit shihet dhe si një projekt që kërkon punë për gatitje cilësore nga të gjithë. Mësohet se aktualisht është prezantuar kalendari aktiviteteve sipas numrit 2 të bashkisë Klevis Kaso. Kemi definuar një prezantim para kryetarit të gjithë organeve që do meren me qytetin europian të sportit, kalendarin vjetor. Filloi me minjojen për ish futbolistat e viteve 80-90, s'ka më bukur se ta nisësh me atë që ti ke që ti jep identitet sportiv dhe vazhdojmë pasaj me aktivitete të ndryshme interaktive në të gjitha sportet e mundshme me të gjitha federatat respektive të Tiranës dhe me sportistë dhe aktivitete të ndryshme ndërkombëtare siç është maratona, beach volley, boksi profesionist që do jetë një nat boksi në sheshin e madh të Lungomares për të zgjuar atë nostalgjinë e të bërit boks para një ambienti dhe një populli shumë të gjerë nga qyteti Vlorës dhe vazhdojmë me aktivitete të tjera siç është bilardua, paragliding, do bëhet për të parë në qytetin ton triatlon Vlora. Do ketë një javë sportive që nga data 7 dhe në 12 maj e dedikuar për të gjitha sportet dhe në përshkolla dhe sportet profesioniste dhe në mbrëmje do kulmoj me festivale me qese dhe përkon me qelin e sezonit. Do ketë mountain bike në ishmujnë e Sazanit që është një ETC ku do jetë shtegu i gjelbër është tituluar, do ketë mountain bike në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës në Kalan e Kaninës, do jenë shumë lloj sportesh që do japin një imazh sportiv ndryshe qytetit ton dhe ta kthejmë dhe në një nxitje që ky qytet të merret më shumë me sport për të ardhmen. Mendoni që do të keni mbështetjen e gjerë të edhe të biznesit vendas? Mbyllëm kalendarin vjetor, kemi filluar më njëherë mbledhjen për të bërë një strategji marketingu sponsorizuese me partnerët tan që gjithmonë i gjenden pranë bashkisë Vlorë dhe aktiviteteve që bashkia bën. Një nga pikat që kemi së shpejti në plan është dhe thithja dhe promovimi i këtij titulli me anë të bizneseve. Kur të brendohet qyteti që presupozohet të brendohet brenda shkurtit ose fillimit të marsit me logot e qytetit evropian të sportit, aty do kemi ide hapësirën për të gjithë partnerët tanë të biznesit. Kështu një sër aktivitete sportive pritet të zhvillohen në Vlorë në kuadër të këtij projekti madhor për qytetin bregdetar, projekt i cili shihet nga bashkiakët, edhe që do të ndihmojë në imazhin e Vlorës si qyteti pastër e mikpritës, me infrastrukturë të mirë, hoteleri moderne, tradita e trashëgimit tërheqëse, bukurinë natyrore të jashtëzakonshme dhe njerëz bujar.